Qësht, diçka, qësht normale, familja ke atje, tash, për tash, ne nga lekura e komunitetit sep, nga veriju, e vendit jon, e kemi atë mendimin që tre jetët që janë konë i hupur, flasim brenda e komunitetit serbe, janë konë paramilitartë, para se do të kemi një akt gjykim për ata njerëz. Por në anën tjetër e kemi edhe një ngushëllime nga shumica e serbe lokale për familjen e zotri Afrim Bunjaku. Mendojnë që ka ndjeshmëri? Me siguri po, sepse ne e dim që ai njeri tash trim ose heronjë i shpallur nga qeveria jonë, por alon ne nuk e kemi as një vendim, as një procedur brenda e policis, ku është përgjithsia e policis për vrasjen e zotri Bunjakut. Edhe ajo është pikë pyetje që do me thonë, tash jemi dita te për keq për gjithë ne në Kosovë. Por në anën tjetër që se flasin nga pozita e politikës... Ju në vazhdimësi keni shfaqur ndjeshmëri për vdekjen e për vrasjen e policisë. Edhe sot e kam një ndjenje tepër negative. Për shembull që rruga e zotri Afrim Bunjaku, jam të prënu me atë. Shumica sebe kupton që një policë pa asnjë arsye e ka hup jetën atje, sepse ke në uniform, ajde tash nga anë e shteti detyre etike, por pse zotri kur ti ke atje me stafin